Si e she, sigurin në Kosovë, Serbia ka filluar të armatoset, po ashtu edhe Kosova, ka rrezik? Çështja e armatosjes lidhet me shkallën rrezikshmërisë. Ne kemi pasur një rishikim strategjik të sektorit të sigurisë, kemi identifikuar rreziqet e mundshme për sigurinë nacionale dhe në kuadër të kësaj, në kontekst të kësaj, na kemi planifikuar dhe ndërtimin e kapaciteteve të armatosura në Kosovë për të përballë me këto rreziqe. Çështja e blerjes së pajisjeve armatimeve, rekrutimit, rritjes, shtimit të numrit të ushtarëve, është çështje e planifikimit. Ka një plan gjithëpërfshirës tranzicionit që është hartuar në vitin 2015, bazuar në ato rrethana. Ndryshimi i rrethanave të sigurisë e imponon edhe rishikimin e sërishëm të strukturës strategjike të sigurisë dhe normal rritjen e kapaciteteve ose edhe zvoglimin nëse vlerësohet se s'ka shtim të rrezikut. Mirë, po realiteti është se ne kemi zhvillime të reja në aspektin e sigurisë, jo vetëm nacionale, po edhe rajonale dhe globale, dhe këto e imponojnë nevojnë e shtimit kapaciteteve të tilla. Cili është realiteti? Serbia dihet se botërisht e bën, se ende udhëheqet nga doktrina lindore komuniste dhe bën edhe propagandën e armatosjes së fuqisë së zjarrit përmes ushtrimeve të përbashkëta që ka pasur me Rusinë dhe të pavarura që i bën po ashtu. Mirë, po Kosova është në një proces të implementimit të projektit. Forcat armatosura e ka filluar në vitin 19, viti parë ka qenë viti 0, që përfshin ndryshimet administrative, pastaj është fut në vite, domethënë në faza, tri fazat nga tri vite, që janë faza parë për ndërtimin e kapaciteteve të para fillestare të sigurisë, apo që përmbushin fushën e misionit, që janë katër fusha misionit, që përmbushin fushën e misionit mbrojtja e integritetit territorial. Në atë po punohet, po përgatiten luftëtarët, ka program konkret, dihet sa ushtarë rekrutuar në çdo vit, sa armatime dhe pajisje blehen në çdo vit. Është një proces i monitoruar nga prania ushtarake ndërkombëtare, që janë sinjal në ato advisor listën tim brenda Ministrisë së Mbrojtjes, dhe është i asistuar në aspektin teknik dhe profesional nga partneri ynë me të cilin kemi punuar në këtë projekt, që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, përkatësisht Ajova, me të cilin kemi full soft agreement për statusin e forcës. Edhe tani këto procesi i ngritjes kapacitetit nuk është çështje e propagandës politike, siç po bën fatkesisht kryeministri në shumë situata, edhe me buxhetin e kësaj radhe u munduan ta ngrisin në nivel propagande, ishte domethënë elementi i parë që u munduan ta lansojnë tek populli, sepse po përputhet me situatën e sigurisë, e cila është jo stabile në vend dhe e kërcënuar nga vetë Serbia, nga shpërfaqjet e incidenteve, siç janë ato rasti i sulmit në Banjc ku vra oficeri policisë dhe këto paragjykimet që koza luftës që po përpiqet ta krijojë vetë kryeministri me deklaratat vazhdueshme se do të ketë pra, do të ketë sulm nga Serbia e tjera. Mirë po, ne duhet të tregohemi të mençur, të mos bim provokime dhe preje propagandës. Nuk është që fusha sigurisë dhe mbrojtjes dhe ushtria pjesë e propagandës partijake dhe qeverisë politike, por është thjesht proces pune që duhet bërë. Dhe për ta bërë atë nuk ka nevojë për propagandë përcjellëse. Ne duhet të ndërtojmë kapacitetet. Ne duhet ta bëjmë punën, pastaj punat na bëjnë zhurmën, jo të ma bëjmë zhurmën në punën se kemi kërkon. Edhe çfarë po duam të thonë me këtë, se nëse i referohemi projektit dhe implementimit të tij, forcat armatosura të Kosovës, kemi projekte të mëdha, kapitale, që po barten nga viti 21 në vitin 23. Do më thonë, këtu du të fokusohet kryeministri, e jo të ka jo se po bojmë blerje strategjike, se po bojmë blerjet në forcët armatosurat Kosovës, ndërlidhen me kontrolin dhe me marrëveshjet që kemi me partnerat që po na asistojnë. Nuk mund është me bo blerje për te atyre marrëveshjeve, për te atyre limiteve që ti kanë vendosë. Kosova ka një favor në këtë aspekt, se mundet me shfrytëzu tërkohën e plotë 10 vjeçare për implementimin e projektit forcat armatosura, sepse ka të garantuar sigurinë nga prania ushtarake ndërkombëtare. NATO është me mision këtu. Dhe ata e kanë përgjegjësinë e reagimit në mbrojtje të integritetit territorial. Zatën u po se kur eskalon situata përtej asaj që e përballojnë forcat tona, qoftë policia, qoftë ushtria, por në këtë rast policia është reaguesi i parë, atëherë ndërhyn NATO siç ndodhi në herën e kaluar në Mitrovicën dhe sulmet që u bën ndaj ushtarëve të NATO-s. Pra, nuk duhet bërë politikë me këtë sektor. Kjo çfarë po bën kryeministri është e gabuar. Nuk bëhet marketing qeverisës me atë se kem blerë, po blejmë dhe sa kemi blerë. Sepse ti me këtë dëmton procesin e ndërtimit të kapaciteteve, erdhen ata dronë, s'po du mi thonë me numër sa janë, me ato kapacitete që kanë në teori si shkru në dhonat taktike dhe teknike të tyre, por cilë t'i keti, pse i ke marrë, me qëfar destinimi, me qëfar qëllimi, pra duhet lonë këto, nuk duhet me e dëmtu procesin e ndërtimit të kapaciteteve. Kosova është në mandatin e Kombeve të Bashkuar të NATO-s.
Pra, NATO ka përgjegjësinë për mbrojtjen e integritetit territorial. Ne duhet të ngrisim kapacitetet siç kemi premtuar, siç kemi zotuar. Brenda 10 vjeçarit të ngrisim kapacitetet mjaftueshme për mbrojtjen e sigurinë e vendit tonë dhe qytetarëve tonë. Në katër fusha, mbrojtjen e integritetit territorial, mbështetjen ushtarake autoriteteve civile dhe pastaj marrin pjesëmarrje në operacione ndërkombëtare ku kemi kapacitete të limituara prej vitit 2013 pothuajse dhe mund të jemi pjesë e këtyre operacioneve gjithmonë under host nation, në një shtet që na merr me vete, siç është SBA-ja dhe flamuri ynë ngritet alongside bashkë me flamurin amerikan, por nën komandën e ushtrisë amerikane. Kjo është realiteti, këtë duhet ta shfrytëzojmë e duhet ta anash propagandën që po bën kryeministri. Buxheti aktual është buxhet sa për mbijetesë për paga. Ky është realiteti. Se si zgjidhet forma e sigurimit të armatimeve, teknologjisë, avancimit, është çështje tjetër, pra ka edhe shtete partnerë mike që konsiderojnë se mbrojtja e sigurisë globale bëhet edhe në Kosovë dhe na japin edhe donacione armatime. Ka edhe që i blejmë vetë, sepse kemi plan program dhe është nda buxheti për ato lloj blerjesh, por për shtesat, atëherë duhet të rishikuar politikat, edhe një temë që ishte sot në agendën e kuvendit miratimi fondit sovran, duhet ta ketë fokusin këtu. Duhet marrë ato parë destinuar, pra me së qenë se për konsideron se çështja e sigurisë në vend është e rrezikuar, është e cenuar, edhe me mundësi e skalimi, atëherë në fondin që po më krijon ky, ta sillim dhe t'i blejmë armatimi dhe teknologji. Në bazë vlerësimit të ri, por jo fondin e destinon atje për çështje ndihmash sociale, merr edhe kredi e ka rrit borxhin publik atje, për duke marrë kredi për ndihma sociale, e në anën tjetër thua se kam rrezik atje e nuk e destinon në blerjen e armatimit dhe pajisjeve. Kjo është një politikë antagoniste që po bën kryeministri, besoj qytetarët dhe shoqëria civile janë duke lexuar dhe besoj se edhe partnerët ndërkombëtar i marrin masat që Kosova të mos jetë një objektiv i lehtë për Serbinë, pra të vendosin masa sigurie shtesë, duke e ndihmuar gjithmonë që të zhvillohet Kosova e të marrë vetë mandatin e mbrojtjes së integritetit territorial, e jo të pretendohet që Kosova të kthehet në një protektorat përhershëm ushtarak, sepse kjo do të thotë fund i shtetit Kosovës. A ka gjasa që në këtë situatë Kosova ta marrë edhe pranimin në NATO pas aplikimit? Nuk ndërlidhen kështu gjërat. Kjo është thjesht një psikoz e propagandës politike për ta arsituar dështimin në qeverisje. Se gjë e përshfrytëzojmë fatkesinë edhe ato çfarë po ndodh në Ukrainë tani në linjën mesme dhe vërtet se NATO-ja duhet të nxjerrë mësime. Cili është mësimi nxjerrur për NATO-n? Se vendet që janë potencialisht të destinuara, të orientuara, kanë të fokusuar objektivin e vet strategjik, integrimin me NATO dhe në organizma të tjerë ndërkombëtar, ti mbështesin që të zhvillohen, ti mbrojnë kapacitetet, ti plotësojnë kriteret për me qenë pjesë. Por kjo nuk do të thotë se mund të ndodhë për shkak se dikund po rrezikoj ka tash di ballkonin pas luftë dhe burra ti bëjmë antarë shtetet që ende nuk janë. Nuk lidhen këto kështu. Lidhen me kriteret, sa ki plotësu ti kriteret për me qenë pjesë e NATO-s. Pishimni sa procedurat shkuan me Suedinë dhe me Finlandën. Dhe që janë shtete stabile, pa luftë, pa krizë, por kriza e Ukrainës e pa u pa se atje ka është bë gabim që kanë lënë jashtë, siç u pa gabimi edhe me Ukrainën. Pra, tani edhe Kosova, Bosnia janë potencialisht vende që rrezikojnë sepse ende janë antarë të NATO-s. Mirë po, është NATO-ja në dy këto territore. Kështu që ky kriter nuk pinoj, kjo është thjesht për retorikë dhe propagandë politike, konsonditor politik, sa për të krijuar opinione, për të bërë debate televizive, sepse integrimi NATO është procedurë, është proces, ka kritere, ka standarde, ka disa dyrë deri te NATO-ja, a kemi Adriatikun 5 që duhet të më integruar një herë, kemi partneritetin për paqë, pastaj vjen te NATO-ja është një proces shumë i validimit të kapaciteteve tua me qenë interoperabil me krejt partnerët e NATO-s. Dhe na jemi përjashtuar nga Defendere 2023. Përjashtimit do të thonë nuk jemi të validuar, edhe pse performimi i ushtarëve tonë ka qenë më i mirë, më i shkëlqyeshmi. Me të gjitha shtetet partnerë, 26 shtete që kanë marrë, ne kemi qenë me 1400 trupa, do të thonë të katërt me radhë me kapacitete ushtarake, por nuk kemi certifikuar. Për shkak të mos harmonizimit gabime politike dhe përplasje politike të kryeministrit me SBA-të e tjera dhe e dini që vetë komandanti i SBA-s na ka përjashtuar. Pra, nuk kemi certifikuar kapacitete. Kështu që këto të tjera janë tash iluzione, këto janë propagandë për të krijuar konfuzitet në qytetar, se ja, suksesi jam, unë po aplikoj NATO, unë aplikoj B, unë ti mundesh me aplikuar ku dush, kërkush s'nan. Por problemi është sa jeti kompatibil me qenë pjesë aty në institucioneve, sa ke arritë jemi për mbëllëcu, mi kryjë detyrat të shpisë të tuat.
Zoti Berisha, kemi një protest tani jashtë zjarfikësve të cilët po protestojnë për paga dhe dinitet. Si shini këto dhe a të duhej qeveria dhe pse nuk po delë që të merët me ta dhe të isho halët të tyre? Një qeveri, një shtetë që e ka sjellë gjendje në aspektin social, deri aty sa, komponentet e uniformuara brenda shtetit, a policia, njësë italite, zjarfiksit, e të tjerë, ushtëria s'mon dalin se e kanë standardin ashtu, po ata në vend të daljes në protest, ikin nga forca. Pra, një shtetë që komponentin e uniformuara e kanë zirë në protest, para institucionave qeveritare, e ka humbur luften me sigurinë nacionale. E zjarfiksit, si kontingent, nuk janë për të në neglizhur, sepse e tujnë me 400 euro, dhe janë njerëzit që i ki në gjdo fatkesi që ndonë këtë vend, nga aksidentet e thjeshta, zjarët, vërshimet, përmbytjet, rënojat, e gjitha këta i ki prezencë në teren duke luftu për shpëtimin e jetëve të njerëzve dhe të pasurive. Prandaj, nxjerrja tyre në shesh është e barazëlefshme me nxjerrjen e njësive elita ditë që janë sot reagusi i parë në çfarë do rreziku që i cënon rendin, sigurinë, kushtetueshmërinë dhe ligjshmërinë vend. Prandaj kjo qeveri ka arritur që këta të nxjerrë në shesh dhe kjo qeveri e ka humbur luftën me sigurinë nacionale dhe kjo është rreziku më i madh për një shtet. Në momentin që e ke humbur luftën me sigurinë nacionale, s'ke siguri stabile, ti më je vend i pa destinuar për përpas investime as investitor dhe as partner. Sepse askush s'mundet me pas, me bëj investim në një territor, në një vend që prodhohen lajme të pasigurisë nacionale.